Pas Francës, Italia do t'i thotë jo ftesës së presidentit të SBA Donald Trump për të marrë pjesë në bordin e paqes. Shkak për këtë, sipas gazetës Corriere della Sera, është neni 11 i kushtetutës që i lejon Italisë të marrë pjesë në organizata ndërkombëtare që merren me paqen, por vetëm në kushte të barabarta me shtetet e tjera. Kjo, sipas medias italiane, bie në kundërshtim me atë çka bordi i paqes përfaqëson. Meloni pritet të marrë pjesë në takimin në Davos, megjithatë Corriere raporton se ajo është gjithnjë e më e vetëdijshme se nuk mund të nënshkruaj në emër të Italisë për pranim në bord, përtej tarifës së antarësimit të kërkuar për t'u bashkuar. Kryeministri i Italisë edhe para disa ditësh kishte një qendrim kundër Trump për Groenlandën, ku i tha se ishte gabim. Në një bisedë telefonike me presidentin amerikan Donald Trump, Meloni ka shprehur se kërcënimet për vendosjen e tarifave doganore ndaj 8 vendeve europiane janë të gabuara në lidhje me dërgimin e forcave ushtarake në Groenland. Qeveria e presidentit të SBA-s Donald Trump u ka kërkuar vendeve të paguajnë $1 miliard për një vend të përhershëm në bordin e paqes të tij që synon zgjidhjen e konflikteve sipas statutit të tij të parë nga AFP. Bordi fillimisht u krijua për të mbikëqyrur rindërtimin e Gazës së shkatruar nga lufta, por statuti nuk duket se e kufizon rolin e tij në territorin e pushtuar palestinez. Bordi i paqes do të kryesohet nga Trump, sipas statutit të tij themelues. Është një organizatë ndërkombëtare që kërkon të promovojë stabilitetin, të rivendosë qeverisje të besueshme dhe të ligjshme dhe të sigurojë paqe të qëndrueshme në zonat e prekura ose të kërcënuara nga konflikti, thuhet në preambulën e statutit të dërguar vendeve të ftuara për të marrë pjesë. Ai do të ndërmarrë funksione të tilla të ndërtimit të paqes në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Trump do të jetë kryetar, por gjithashtu do të shërbejë veçma si përfaqësues inaugurues i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai do të zgjedhë anëtarët e një bordi ekzekutiv që të jenë udhëheqës me famë globale për të shërbyer për mandate 2 vjeçare me kusht shkarkimi nga kryetari. Ai gjithashtu mund të miratojë rezoluta ose direktiva të tjera duke vepruar në emër të bordit të paqes. Kryetari mund zëvendësohet vetëm në rast të dorëheqjes vullnetare ose si rezultat i paaftësisë. Shtetet anëtare duhet të ftohen nga presidenti i SBA-s dhe do të përfaqësohen nga kreu i shtetit ose e qeverisë së tyre, mes tyre dhe Shqipëria e Kosova. Por mandati 3 vjeçar i antarësimit nuk do të zbatohet për shtetet anëtare që kontribuojnë më shumë se $1 miliard amerikan në fonde në para të gatshme në bordin e paqes brenda vitit të parë të hyrjes në fuqi të Kartës. Bordi do të mblidhet në mbledhje votimi të paktën një herë në vit dhe çdo shtet antar do të ketë një vot. Por ndërsa të gjitha vendimet kërkojnë shumicën e shteteve anëtare të pranishme dhe që votojnë, ato gjithashtu do t'i nënshtrojnë miratimin të kryetarit, i cili gjithashtu mund të hedhë një vot në cilësinë e tij si kryetar në rast barazimi.